Inventari në përshkullat të ndryshme fillore të mesme shpesh herë dëmtohet. Lidhur me këtë, drejtori arsimit në komunën e Ferisajt Afrim Llabjani gjatë një bisede thotë se drejtori arsimit ka kujdes edhe për këtë pjesë dhe tregon procesin që kalojnë deri tek përmbushja e nevojave për shkollë e inventar. Përket materialeve shkollore, qoftë atyre didaktike, qoftë edhe inventarizimit të përgjithshëm të shkollave, ne kemi kryesisht operatorë ekonomik të cilët i kontraktojnë përmes tirimit publike. Çdo vit komuna e Ferizajt, gjithsesi drejtoria e arsimit, e bën planifikimi për të bërë një gjë të tillë dhe ne shpallmi bëjmë thirrje publike për të kontraktuar operatorë, të cilët pastaj përmes thirrjeve publike kontraktohen, ku ne në specifikacionin të cilën e bëjmë i konkretizojmë fakti i paraqisjes të gjitha kërkesat të cilat kërkohen nga drejtorët e shkollave. Qoftë pastaj drosat e zeza, pastaj materialet shkollore siç janë shkumsa, pastaj siç janë sfongjerat, pastaj siç janë ditarët shkollore, librat om, librat kujdestarisë së klasës, pastaj librat fletore të kujdestarisë për mirëmbajtjes së procesit mësimor, por edhe gjërave të tjera të cilat kryesisht kërkesa vijnë nga shkollat, pastaj të gjitha ne i grumbullojmë në një formular të veçantë dhe në bazë të atij formulari e bëjmë specifikacionin duke përcjellur në zyrën e prokurimit për të bërë thirrje publike, pastaj për të vepruar. Në momentin kur kryen të gjitha këto procedura, ne i kemi shkollat pastaj të gatshme për të marrur të gjitha material shpenzues i cili ju duhet në për operatorët ekonomik të cilët përzgjidhen nga zyra e prokurimit. Kurse sa i përket inventarizimit të shkollave, kryesisht bankave dhe karrikave, deri para dy viteve ne kemi pasur tender apo thirrje publike që kemi bërë vetëm si komunë, jo vetëm për shkolla, por për të gjitha institucionet publike që ekzistojnë në komunën e Ferizajt, dhe varësisht nga kërkesat që kanë pasur shkollat, i kanë drejtuar tek operatorët ekonomik dhe operatorët ekonomik i kanë furnizuar ata. Por ka dy vite që ky proces ka kaluar në menaxhimin qendror dhe kjo padyshim se na ka sjellur pak vështirësi, por megjithatë ne po mundohemi të jemi të koordinuar me Ministritë e Linjës, kryesisht Drejtoria e Arsimit është me Ministrinë e Arsimit dhe kërkesat të cilat vijnë nga shkolla ne do t'i procesojmë në Ministrinë e Arsimit. Ndonë se inventari shkatruen nga vjetërsia e ti, nga njëherë kjo ndodhë edhe si e qëllimshme. Drejtori Arsimit Llabjani thot masat disiplinore që merren ndaj këtyre nxënësve që dëmtojnë inventarin. Ju e dini që çdo shkollë ka rregulloren e mbrëmshme, e cila boron nga një rregullore e cila është në nivel komunal. Dhe në atë rregulloren e cila është rregullore e mbrëmshme, janë të paraqara disa masa disiplinore ndaj atyre nxënësve të cilët mund të shkaktojnë thyrje të bankave apo karrikave apo të gjësendëve tjera dhe mbi bazën asaj rregullore pastaj edhe merren masat të cilat duhet të ndërmerren. Fatmirësisht nuk kemi ndonjë dëmtim të madh të këtyre inventarëve që pastaj shkollat të kenë probleme dhe të lashë për të realizuar procesin e rregullt edukativ arsimor, por megjithatë aty ku kemi mundësi të ndikojmë edhe ne si drejtoria e arsimit, por edhe vetë shkollat marrin masat e duara dhe pastaj arrin që të evitojnë. Në shumicën e rasteve ti evitojnë si probleme, por edhe aty ku shkaktojnë problemet mundohen pastaj ta zgjidhin përmes rregullores të cilën e kanë të aprovuara nga këshillat e drejtuesve të shkollave, por edhe nga këshilli arsimtarëve brenda shkollave që veprojnë. Drejtori Arsimit Afrim Llabjani thotë se shpesh realizohen edhe kontrole në përshkolla për ta parë gjendjen. Po, padyshim se ne kemi kontrolla të rregullta në përshkolla përmes zyrtarëve të arsimit të cilët i kemi në drejtorinë e arsimit, por ajo që vlen të theksohet është se komuna e Ferizajt, gjithsesi drejtoria e arsimit, ka të shpërndarë një formular në për të gjitha shkollat e komunës Ferizajt, një formular mujor i cili mbushet çdo fund muaji për tërë muajin se si ka kaluar procesi edukativ arsimor. Një ndër pikat të cilat e kanë në atë formular, e kanë edhe për problemet dhe sfidat të cilat ju paraqiten aty. Dhe aty mund të evidentojnë të gjitha shkollat, cilat kanë qenë ato probleme, ato sfidat të cilat janë pa, apo kanë qenë të prezente në shkollat e tyre, pastaj përmes drejtërisë arsimit, por edhe përmes mekanizmave që i kanë brenda shkollave, mundohem që bashkëresë të zgjidhemi ato probleme në mënyrë që ta kemi një proces sa më të rregullt edukativ arsimor në për shkollat tona. Ndërsa në shkollën e mesme të lartë teknike, nxënësit e kësaj shkolle i ndërtojnë vet uleset që dëmtohen.